Përshëndetje. Përshëndetje shikues të Koavizionit. Mirë se takoheni edhe sonte që të jemi bashkë tek Fafa Resort. Në këtë vend të mahnitshëm jemi javë për javë duke ju sjellur më të mirën e mundshme sa i përket Summer i Kafe Mlabin. Po mundohemi që sa më afër ta kemi detin në shtëpitë juaj apo aty ku jeni duke shikuar. Edhe ju, në fakt të cilët nuk keni menduar dy herë se ku me kalu verën, është ky vend i mrekullueshëm. Kështu që unë ju sugjeroj se cili prej juve e ani shijojeni, përjetojeni ashtu që shpo e përjetojmë edhe ne sa më një kafe mlabin, çdo javë bashkë me ata njerëz se cilët fakt janë pjesë e juja, pjesë e një kafe mlabin Summer, pjesë e Koavizionit. E bukur është edhe kjo natë, edhe aq më tepër është natë e veçantë. Unë po bona rahat kështu, sepse rahatin e kam pas gjatë këtyre ditëve të ky vend shumë artistë të cilët qëndrojnë bashkë me mu, e cilët janë edhe sonte pjesë e jona, pjesë e Summer një kafe me Labin. Por, duhet mos haruar, të falenderuar Fibullën, sepse Fibulla mundet mi u borë edhe të mundshme rezervimin e juj, pikrisht këti hoteli këto. Rezervoni tek Fibulla, udhëtimet tuja, pushimet tuja bregdetare. Shkove prej besi pi patosit, kështu që pata nuk ban. Patos, faleminderit që është edhe në rrugtimin tem, faleminderit sepse duhet me konë pjesë e çdo familje, çdo trueze patosi, sepse nuk mund me pas sa më një kafe më labin, pa pas një qips të mirë, po besa edhe pa pas kafen e mirë. Pa vini, faleminderit shumë që është pjesë gjithmonë e pandashme imja pjesë e sa më një kafe më labin. Prishtina t'i kjeti që juve shqiptarve, sidomos të diasporës, ju bën më të letë edhe më të mirë udhëtimin për marë drejt vendinjës ujë direkt Kosovës. Ara, biletat më të lirat i ka, por edhe komoditetin mërënda për mërënda aeroplanit. Nuk ka gjo më krasit madhe, sepse me Prishtina t'i kjeti, sidomos stafi, s'ju ardezave, s'ju ardezve, ju tojnë, mi se erdhet në avionin ton, GP Aviation, edhe mi se udhëtojmë drejt vendit tuaj Kosovës. Faleminderit edhe muji për çdo muj, domethënë muji për çdo muj. Automuji që është pjesë e jona, edhe mirë, edhe lirë, e merrni në makinë tuaj, vendin me linjën e juaj, shpesh herë po më shkon mendja, ndoshta edhe unë muj me marr në makinë edhe me ardh prej Zvicrës drejt Kosovës, edhe nuk e ni që po e paguaj sepse të muji e pagun çdo muj. Kështu që faleminderit këtyre të cilët janë pjesë e pandashme imja, pjesë e Summer një kafe mlabin. Këta janë ata të cilët faktikisht do të jenë sonte pjesë e Summer një kafe mlabin. Qëndroni bashkë me ne, mos u ndani nga ne. Ah, mos haroj. Faleminderit deri mund dhe duke mos haruar asnjëherë US Pollen, por edhe Valone Fashion Group bashkë me Labinat Gashin. Promo. Edhe sonte të një kafe me Labin, për hirën e parë ne jemi në Shqipëri që po flasim. Nalu, gurbeti s'është për mu, çka që po thonë? A do mu këthy, a kime këmë ndosë më ndajtë? Sot e kësoj dite nuk mi afton veç me pas një zo, apo një paracitje, apo me pas pare, me pas një videoklip. Jemi kojshi. Jemi knoq. Ndeti! A ka që i kini rapi shmonit pëse kini bu me dikon bashkëpunimi? Ju kështë lodhë shmirë t'jam i kjo, mësë më pëdallë. Në një më koni martu, më po jë më do. Ka pas rase që jam pëndu. Ja ku më fëtu, fa. Ke kam loja t'vi. Vulgariteti që e kanë disa artistë, po e thëmë me Don Gjoni. Fëtja këtë, ma si s'kom qore pa folë për të, ka ma mës me dhim të shmirë, po kër i bënë 110 kila, sigurën e të dhamin kam. Jemi bashkë në Fafa Resort, është knasësi e madhe që sonte, unë me nda këtë pjesë timen me plët dashni me Vesalomen. Është knasësia është e jenja që ma në fundës mu po bashkë. Mu po vjen mirë që basa e sove jemi bashkë të një kafe me Labin, përshka që unë i di angazhimet të tuja, unë i di jetën tënde, unë i di punën tënde, unë i di sakrificën tënde, mundin tënë, big bastës, po edhe ati të voglushit, në me thonë të cilin po erit një bashkë. Ves, është knasësi për mu.
Knaqësia është për mua tash që po të shoh dhe që po të ndiq, po thëm sa shumë pas ka marrë malli. Se një fëmi që sa u bën, dy dekada, a bun janë 20 vjetë, dy dekada u bën. Edhe ti vesh po për trihesh, jo. Na tjerë po plakëmi, po s'ka lidhje. Po të ma dikush më hatër që ndresa për shëndetje, kështu që na të rëgo receptin që ta dim. Unë sonte nuk më me të drejtun me Vesa, për shkak se të njëta jeme është Nusho. Nusho! E kështu që Nusho, po flasim dhe me tonë pak për kohën tënde, për kohën tënde të artë, për shkak që Shqipëria ka fillu gjithçka Vesa pikrisht pikë këtij vendi, edhe sot kthehet prapë këtë vend, jeton këtë vend, është martuar këtë vend, ka sjell fëmijë, domethënë pikrisht në këtë vend. Kështu që gjithçka e bukur është ndërtu piktuit. Edhe sonte te Nika Familabin, për herën e parë ne jemi në Shqipëri që po flasim. Shumë e vërtet. Është e vërtet si duket të më ka ngre ajo Shqipëria, ku do që kom, si duket prej vitit, prej etheve, që kur kom marrë, diçka ka qenë që më ka ngre, që më ka ndajt pak ma shumë në Tiranë, edhe pse shoqinë e kom Prishtinë edhe gjitha, po gjithçka ka ndodhë, po më duket me një arsye. Edhe në 2011-ën, pikrisht ka qenë kemi qenë pjesë një programi televizive dhe unë edhe Geri ku jemi njoftu, po që prap nuk ma kish marrë mendja që unë ku martu... Që bosh nuk se e Shqipërin. Që ku martu në Shqipërin. Kështu që e mbi të gjitha me bo një produkt që është Kosovë Shqipëri. Që për mu, edhe për familjen temë, edhe për është shumë diçka shumë e madhe. Ti e din shumë mirë sakrificat e krejt prindve tonë që kanë qenë për këtë vend. Edhe them ka njerë, thëmë të kishte qenë të paktën edhe babi gjallë me e përjetu këtë ndjenjë që edhe që kom pas fatin dere tash. Tjo me një njëri shumë të mirë, me një njëri që na qikat kena paka shumë qef që me na përngja bashkëshorti me babalart, kështu që a i përngjohen kogja shumë në këtë aspekt, veç thonë që si kur tishtë gjallë me pa, edhe me pa dhe Lianin, edhe me shiju edhe a jetën Shqipëni që qa shumë e ka doshtë. Ves, është e bukur është kur ndërton diçka edhe lem krimtarin të onde. Mu më vjen mirë për shkak që ti ki kriju, kilon një bazë dhe kilon një marsh kogja të mirë, dhe me thonë shqiptari për gjithësi. Kjo është një pjesë që sa për mu ka ardhë natyrshëm në shta, po në fakt, pas ka qenë shumë e fështirë tash kur e mendoj, se që ka kom qefë, unë kom pas qefë që gjithdo kanë që e bëj, mja buhi smetin, me full shtu taman. Që i bjen që nëse kom kryu një kanga, po edhe ritmike, po edhe balada, kom pas qefë mja buhi smetin me promovu, me këndu dhe me shti publikun pa tjetër me endi që ashtu që shë kom dje dhe unë. Edhe fati ka darë që edhe publikun ka pas njëjtë ndjenjë për mu. Tash është pak ma e vështirë, sepse sot kanë po kryon veç për 2 muj, 3 muj edhe mandej po haron, fatkecisht. Kështu që po thëmë ndështë akum pas fatë që edhe kom jetu në një koma ndryshë në bashkë, kemi qenë në ato fillime tona, të edin sa ma ndryshë ka qenë, sa ma vështirë edhe ma ndryshë ka qenë. Sot sa është ma e lidhë, është ma e lidhë me rritë sociale, me TikTok, me Instagram, me YouTube, me krejtë, aqë është edhe ma vështirë, se ti po ndëgjosh, po shish, po në anën tjetër me njëherë po zbejësh, po harosh, sepse nuk po ka diçka që po të manë nguju. Pra ndaj, sot e kësoj dite nuk mi afton vish me pas një zo, apo një paracitje, apo me pas pare, me pas një videoklip, ndështë atë është me pas shumë sen dhe tjera që me e majtë publiku në afër vetës. Nusho, sot mërë madhi dhe me tonë për atë kohë, për atë kohën e koncerteve, për kohën dhe me tonë e mbramjeve të shumë ta dhe me tonë, jo vetëm në Kosovë, në Shqipëri, po edhe në për diasporë, sepse kemi qenë me mija koncertë ndërshëta në atë kohëna. Po, është shumë e vërtit, se sa më kanë mungu, në fillim nuk më kanë mungu, se në fillim, masë që u zhvendosëm në Zelandën e re, e thash, përdu me ikë largë gjithë shkafit. Ka mundësin, njëherë për njëherë, mos me njofës kërkush, mos me pa kërkush, me dojnë me pijame, me bledi qka. Asë mos me pas nevoj, mi ndrejsh, flok të asë përgju, dhe zgjati mirë, po, me tunë të drejtën, ajo zgjati, po, mandej filloj me mungu
unë jam mësu me qenë gjithmonë afër njerëzve, përveç pavarësisht jetës tonë artistike, na edhe vetë si popull jemi dalim e takojmë dikon, hajde pipim një kafe, bulemi, ose po hajmë një drek, ose po pipim diçka, edhe kryet nëj muhabet, kryet nëj pun, takon, kesh, fol, ata që janë jashtë e din shumë mirë, e unë se kisha pas ditë, që është totalisht jetë ndryshe. Tash kur e mendoj që shkemi shku, edhe pse kanë kalu tash gati 5 vjet, tash vjetrat i kena marrë. Ajo kërëzori, për që ka kena shku. Po, tash kur e mendoj, ndështëta nuk e dija, kisha mujtë me shku, nëse mujtë me thonë qorazi, në një rrugë, që shkom shku me një fmi, një vjeqar në fund botës. Po, si duket, nuk e di, dieta ishë shumë e çuditshme. Ka njerë, Zoti po t'jep keni forës që nuk e spjegon. E, nëse më me thonë, jo veç po t'ajep Zoti forës, po fëmija ta jep atë forës. Kur e shë e mua ndorë, thu, a është sërë gjuna nëse kom mundësi mi a kriju një tjetër, dikun tjetër që aj me pas t'gashme, ma ndi kur do nëse ka nevoj për një jetë tjetër. Shumë atë mirë se kjo e jona, se na edhim shumë mirë sa mundësi kena, si në Kosovë, si në Shqipëri, shu që me që kemi pas atë mundësi, edhe kemi shku në kohën, ku kemi qenë mas mirë ti, atëre, po besoj që është një dhuratë që ja kemi bo dhe që nuk po pëndohëm, bilez me shumë knasi e kena bo, po edhe më kanë ndryshu si njëri shumë. Përsoj për këtë koncerteve, ko pas ku e më kanë mungu, ko pas ku e kur i kom kujtu ato net pa gjumë, ato streset e koncerteve, streset e pritjeve, gjata, po në anën tjetër knasia që ta e publiku në koncerte është, nuk matët me ndjenjë. Kur e përmende pakët më parë, the se kur jam shku atje, kom dash me dal, me të bëgjama, pa bo me gati, pa e ndreq me bakshtu, unë po t'japi komplimente për të podok është për mrekulli. Pa, për që qatë më kalem dirë shumë, për që qatë më thonë me pushu njeri ftyrën, më se pas nevoj. Pa, e ka dhe këtë qefin e vetë. E ka dhe këtë qefin e vetë, më regullu, më ndreq, se sa du ku do, po thonë, na jemi rritë ndryshe, sa do na mërmallin është apërat një kultur tjetër që mund tjetë si ajo që ka qenë atje me patika, me e paljume, pashminkume, prap, sa është e mirë që ashtë mungon edhe na e herë, që thuj në namo. Më greba. Nusho, unë e di paka shumë se ti edhe sa ke qëndrua atje edhe me tonë, ke qenë e lidhën dhe me tonë me vendin tënë. Ke qenë e lidhën gjatë gjithë kohës dhe me tonë, komunikimi nuk ka mungu asë pak dhe me tonë me mishtë të tu, me njerës të tu, me familjen tënë dhe me tonë. Olja, Nalu, kërbetë së është për mu, qka është për tonë? A do më këthy, a këmë ndosë më ndajtë? Bile, nana tha se në njëtën kohë që kom shkuën, para prakish ka shku edhe motra një aponi, është zhvendosë. I ka dhënë zëllon tre, edhe kishim normalisht mali për nanën edhe ajo ndjesia që mos tjetë vetë edhe t'jemi gjithë kohë sa fërsojnë, pëse i kisha motrën e Prishtinë, cilja është kujdesët kohës. Ajo, vetëm t'jeni ju mirë, s'ka një dhe shko një sësh problem. Po, kër u këtheva, unë tash, edhe u këthu edhe motra, dhe ato qikat e mija, si shqit pas kohë për grëvet asë një. Shtu që shumë mire ka pas. Unë, prapë po thëmë, kome që gjithë mu në ajerë, këmë do këtë, ko pas kohë, po jemi këthy për një ko pak ma gjatë. Nuk po thëmë sa se nuk e di asë vetë. Nuk e di, po. Por jemi këthy me e vazhdu aty ku e kemi gjonë. Me vazhdu e thef aty ku e kemi gjonë. Kun, cërin televizion? Mas pari, po thëmë adaptimi ku do nuk është i litë. Edhe pse këtu i kemi lonë sen dhe gjysë, edhe kemi familje, kemi shoqni, i kemi njerëzit, sa do kudo ka kalu një farkoje, shoqnia, gjithë shka, s'po thomë që është ftof, po gjithë se cili kanë obligimet e veta dhe mandej, kur jenë kontinuitet dhe me dikon, muhabete, në pun, është ma ndryshe, kështu
jemi në këtë fazën që jemi të mundu mu afru njerë, mu afru me i taku njerëzit, se mdo këtë së normalisht i kam arjeta për para, dhe kjo s'Covid-i ka ndryshu shumë sende, nuk është mu jeta si që shka qenë pavarësisht dëshirës tonë me qenë, kështu që puna duhet ndoshta pak ma shumë ku, për jetë në ku jemi të marë me brainstorming, po mundohemi pak me pa qka po ndodhë dhe jemi tash pak ma të pjekon, edhe me vazhdu, po me vazhdu mirë, jo me vazhdu veç ajtë kemi ardhë dhe po bojmë diçka. Dëshira është kjo, sa është mundësia, nuk e di, ta këshyrim, a ju ka marë ju për madhe, a ju për një. Qërën, dhe gjëmë, ti e din sa, ti e din për shambull që për kangë të mira gjithmonë njerëzit i mërë madhe. Unë për plasë dhe me tonë ti e din për të mirë se zakonisht kur ishim për mledhën ndë një vend dhe me tonë ose ndë një diskotek apo qofte dhe ndë një koncert apo darsëm apo qëfar do. Kur që jemi dhe s'jemi, ta bëjshim tag edhe ti reagojshë me njere, bëjshë ripost. A ti do dhërë, është taj kongë të mira, dhe me tonë, kur janë kongë të mira, edhe kur janë kongë me jetë gjatë, dhe me tonë, ajo është, dhe me tonë, gjë e bukur. Ajo më ka majtë mu shumë, se kur shkon thash në një vend krejt ljarë, pa kërkon heqë, edhe sidomos kur e ki një karierë, për shambull gjatë që i ki pas shumë aktive, është ajo ndjenja që mos po harrosh apo çka po ndodh me ty, po si duket ka njerë publiku po ka nevojë edhe me i mungu pak, sidomos për neve femnave dhe këngëtareve, ka nevojë pak publiku me ndijat pushimin prej teje që ndoshta me i vlerësu ma shumë ato që i ke bu. Mua jo më ka po muni arë zakonisht mirë, sa herë më bëjshin tag, sa herë bëjshin postime, gati qdo vikend, ujtë shukon të mi, ajo po mu do këtë që jam atë. Po kur je largë, si do mosu në një vend që nuk është se po jenë Zvicra në Gjermani, ose dikun që tu hajta, diçka, jo mërzit, e blej biletën, po këthena. Atje, normalisht, do është mi me ndu 100 sende, para se me marë vendime tila. A ka në jemi dhe si jemi tre? Jemi dhe si jemi tre, unë për momentin jam tu u mundu me bo do projekte të reja, të cilat do t'jen nështë asë më thëmë të njajshme me jemi dhe si jemi, po kanë me qenë, po shpesoj që kanë me rikthy atë vesën që dojnë njerëzit me e po. Normalisht, unë s'muj mu këthy në jemi dhe si jemi, po maj mirë si jemi dhe si jemi, po pretendoj me qenë, po punoj për me qenë. Vesh po shpresoj shumë që edhe publikut kam i pëlqy. E shumë si kletë mas një kohë me pru diçka edhe me qenë sigur të mandej që ajtëse. Êshtë all eyes on you, krejt me dyllbijën të të pritë edhe të të po. Dhe kjo tje përgjithsinë stres pak. Nushro, këm diçka për ty këto momente edhe pse dërsa kena më mujtë më koncentru për shka që kur jeni ambient t'ilë t'berës, dhe me tonë edhe pa tjetër, dhe me tonë është muzika edhe në sfond, dhe me tonë që cina është mrenda për mrenda rezorteve, të telit është një atmosferë. Okej, po i kërkoj dhe me tonë, okej, ku pjetë edhe qëre? Dhe gjëmë t'ashtë i mojë. Shikujësit kanë me kuptu momenti që ti ki i vendosë ku pjetë. Shikujësit kanë me... Okej? Jemi ku shi. Adun. Koncentrau. Jemi ku shi. Zamër ku shi e. Jo. Jemi ku shi. Qamir kushi? Jemi kojshi. Tre minushin. Jemi kojshi. Jemi knoq. Ndeti! Jemi kojshi. Jemi kojshi? Po, bravo! Okej. Okej. Luj ti luj. Nuk ta luj? Luj ti luj. Nuk di me luj? Luj ti luj. Nuk ti luj? Luj ti luj. Nuk ti luj? Luj ti luj. Nuk ti luj? Jo, sotit, ajte më njerë. Luj. Luj. Ti. Lujte. Ti. Kush lujt?
Alberti, regjisori, ka luj të sëmë. Luj ti luj. Luj ti luj. Po, bravo, bravo. Muji Auto Center. Aha, e, të provo me qëta. Ajt, kush? Ishti në tiket. Bilet pa pare. Ama bilet. Dac. Ska pa pare. Nuk pojnë atë ka pa pare. U kry. Ki me marë biletën. Ki bilet për ishti. Ishti në tiket. Nusho, një bilet e kipi Prishtina Tiketit, ku dush, dhe me tonë, në Zvicër, në Gjermani, dhe me tonë... Falemi, dhe me shnja, apo në dhe përket familjen, Prishtina Tiket, jena une, buri, djojnë, ta shko, pini ma ca ujë. E, jo, e bukur kjo kjetë, dhe me tonë, si do mos me kongë të tuja, se me ndojsha që i ki haru titu i të kongëve, dhe atë ma te për me ndëgjojse, kërë që bravo. Jo, se, unë i këm edhe ndoshta kjo është ajo që halo njerëzit tojnë edhe presin ma shumë prej meje e që po njerë shumë kje që i kom gjonë, ndokët që i kom gjonë, sdo mos njerëzit që kam pëllqy muzikën të tamë, ndokët që ja ku në kjo shpinën pak, po? Nusho, po më interesën pak raportet, ajo në shkëput, ajo në fëtof, me miqë të tu të përparshëm që i ki pas, kolegë, këtë rast? Me kolegë, ju... Qudetresht, me kolegë, kom pas raporte halom ato fërta, ndoshta pëse kom shku jashtë edhe kam të nëshkoj, kërë një më pa. No hack. Një më pa. Ta është diçka s'biqenin telefonat. Po, jo, une pëthom, kom pas komisi edhe kolegë edhe shëshni të zemrës, filmin se krejtë. Po, jo, me kolegë nuk i kom ftof marrëdhënie shumë. Ndoshta edhe pse disa nga kolegët e shoqërisë që kom pasur gjithashtu, për arsye tyne personale kam bërë disa pauza. Po që po shpresoj marrëdhënien tem do t'i shtyj edhe kolegët e mi. Mos më dorëzo. Mos më dorëzo. Mos më dorëzo. Është shumë interesante, më thonë, ajo ko e ethëve. Ajo ko e ethëve, dhe më tonë, një farë mënyre, ju rikëthej, Big Brother i po ndo këtë si vjetë, këtë komplet ethët, ju këthej Luizi, dhe më tonë, këtë komplet, se cilit për juve, në kujtoj për po e marë shemë dhe në neve, ty e të utën e ronën e atë grupin që keni qenë Klajdje, plët. Unë kom pa video, të cilat si kësha pa që 20 vjetë, që prej ethëve, po e Luizit, kom pa video, kom pa intervista, sepse ne kemi qenë në njëtin vit. Njëtin vit, po. Edhe kemi jetu në një hotel, një 3 muj bashkë edhe... Po kemi qenë, kjo punë sot dhe 20 vjetë. E tash më ardhin e Luizit, edhe me... Tu e po që njerëzit nuk i kishin haru edhe të dhe si... Sidomos u rikëthy në qendrë dhe mendjes, tash... Aty e kuptova sa shumë sene mira kemi përjetu, si dëmës televizive, para shumë kohë, shumë atë mira se tashë ndështëta që... A kishe me ndunë me pas ethe këtë kohëna? Vala, unë mendoj që ka shumë vitë, unë kom qenë X Factor juri, kom qenë 2012, do më thonë janë bërë 10 vjetë. Edhe përmdo këtë nga jo ko mon shumë rral, kom po emisione me talente. Edhe është një pejondrave të mija që po shpesoj që ndoshta kom e mujtë me bo realitet, se kom qef shumë, edhe kur kom qenë në Zeland, kom dhonë leksione muzike dhe leksione këndimi, edhe e di që e kom në gjak, edhe mi undi mu këntarve tri, edhe me i dhonë prej përvojës temë për këngëtar tjertë, cilët ndoshta i duhet një hapsin për me u shfarë, se unë menoj që si Kosova, si Shqipnia, në arë shqiptartë e kemi talentin në gjakë, muzikën në gjakë, e kemi të lindon, që i duhet pa tjetër, si do mos Kosovës. Qka kishe dashë me rikëthypi asaj kohë edhe me borë një restart të shvesa? Qa kishe dashë me rikëthypi? Nuk e di, kisha dashtë... Zdi, nuk kam... Gjithë shka që ka ndodhë... Ndoshta... Rjetët sociale... Atere...
ndoshta na kishin bu pak ma mirë, atër s'ka pas rjetës sociale, ka qenë televizion, edhe atyre. Por rjetës sociale ndoshta na kishin bu ma përgjithshëm edhe një pak ma shumë vetës forës për me dojtë sa ma mirë. Ndoshta që ato, për ndryshet tjera kanë qenë, bile kanë qenë shumë ma mirë se tash. Gusho, unë e di që ti e përmende paka shumë që këthimi jëtë është edhe puna jote, që po e më ndonë pak ma qatë të më tonë, edhe po më ndonë mënyrë ma profesionaliste, më këthy të më tonë në tregun e muzikës bashkë me Big Bassen. A keni më ndu diçka bashkë me pas? Po, po jonë, jo tash. Keri është komplet Keri, se... Po, ti të tush Keri, po unë njërën artistike. Është natyrë tjetër, ai zëherë edhe repin e ka bu, nuk e ka bu komercial, ka bu kam që ju kam përshtat atmosferës edhe kohës ku jetojmë, kryesisht lidhuna me ngjarjet që kanë ndodhë, që për mendimin tem ajo është repi faktikisht, se me kënu e me full për makina, për vajza, për Rolexa, ajo është gjoja ma e thjesht mu bo, i kanë si kanë sot, i ki ato lokalet aty kineze në sotën, edhe mund është me pas, nëse s'ki mundësi me pas. Kështu që ai po donë mu këthy me ato që i ka mledhe dhe di që ka shumë për me thonë. Kështu që në për momentin nuk jemi të ju përzi njëni tjetrit në prodhem. Unë të jem pak nështë ta ma komerciale. Geri që ndronë besnik rrymës vetën. Komerciale, a kena me të pona i dosë më i motër? A ta mërë menja ty? Qa ta mërë menja? Ta përse medën, po se e pashtë dikë për medën, e zdi ama i mërë menja, ose i Big Mamën, do këtë pashtë edhe bilë. Po, po, po. Po, po, po. Po, po, po. Unë po, unë kam këndu disa, po kom qenë si musafer, edhe kom kalu shumë mirë. Edhe, kom qenë si musafer, do më vonë një pjesë të... Po, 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 po. Dosmave, se kom majtë dosmë, në brej fillimi dherim fund, do këtë shumë punë e vështirë mu bo, edhe shumë përgjësie madhe, ti e din shumë mirë, se ti e bon atmosferën, ti njerëzit që kanë qenë për shumë pranishëm, dosmë, ku ki qenë ti që ja u ki organizu, ja ke regullu krej, ata halosët e kësa dite për menin, unë tash nuk e dija, kom qatë fuqi, me majtë komplet dosmë, për shumë të kënu prej fillimi dherim fund, se të edhe për ato duhet eksperiencë. Po, e di që, se jo e kësha provu, se me ndëgju Leonora Jakubi, thëtë bravo, se e kena menu me dhe... Edhe me bu bash di shka me Leonore. E kena menu me bu bash, ta shkët e dhe poshtër që a kitë me ku. Jo, ka qenë Leonora që më ka thire dhe që më ka thonë, faktikisht ajo është insistu se që unë me fillu, ndështë ta me këndu edhe ndosma, po unë nuk e di, nuk zdi a isho, në këtë moment 100% vetën aty. Unë të qa, unë të qa, po unë të qa edhe sidomos dhe me tonë me kona i dezerti darsmes. Jo për i fillimit dhe në fund, jo për i fillimit dhe në fund, dezerti po me shumë qevile. Jo për i fillimit dhe në fund, po kryesisht praktikohet një orë, me një orkestr të andin dhe me tonë, faktikisht me një band të andin, që një orë dhe me tonë me po me konë dhe me tonë të pjesë darsmes, dhe ajo është diçka një mrekulli. A i tim kur martohet qifti, është përgjithësi te për e madhe, së është ngjarja ma e madhe jetës t'yne. Që që unë menaj që prandaj edhe kanë qef me i zgjedh këngëtartë, edhe mundohëm për këngëtartë, sepse normalisht është dita t'yne ma e rëndësishme. Që që kur filloj, ja kam u bo... Ta mund që shduhet, ja e që... Perfekt, ja s'ka po dhe për dezerte, si jo më kësin që jam, bon. Nusho, prej cilave vera kishe dash me këthy, me thonë qaja vera o kon vera ma e bukur që kom përjetu në i herë? Vera gjithmonë nga kanë shku pa zi, pa... Se kena kuptu që shka shku vera. Gjithë kohës të edhin, kemi qenë në përdramje, në për organizime. Edhe tash që përmendoj, nuk kom pas në herë në i verë që më thona diçka që jo ka qenë vera që më knaqë ma shumë. Nështë
tjertë janë krashme neve, po unë ju. Unë edhe mujnë e mjatit nuk e kumë bu, se ne ta me njerë shtatë zone. Me njerë punë, skatë. Kështu që nuk e di që kam në i verë, shtu që mundet me metë, po shpresoj që kam e qenë kjo, se kom vendosë edhe me Lianin edhe me Gerin, kemi vendosë se Lianin tash është pak maj madhë, i kam po 7 vjetë, edhe po mundohemi me i vizitu vendet, kalat, gjithë shka që është shumë e rëndësishme për historin tonë, si në Kosovë, si në Shqipëni, si në Maqedoni, kështu që po shpresoj që kjo kam e qenë njën po shpresoj, se unë sa qa foli, diçka, mandej del. E kondërta, po, prekeni mëna, po jemi po urojmë, po shumë interesante, me tonë, kur pebojmë këtë intervjis këtu edhe nuk e di pse, mu këthy, dhe me tonë, rota e kuqe, në dorës nalë, kërë në konë për koncerte, me a jemi dhe s'jemi, në parasa e so viteve, mu këthy ajo rota e kuqe, a një mu ku. Jemi dhe s'jemi. Ku, mu këthy. Unë pas rast që e kom kru t'i edhin shumë mirë, e kom kru jemi dhe s'jemi 5 herë, po. Se atër e kisha qatë kongë, po njerëzit kishin qef kongën, se ka qenë jetë absolut, edhe t'i edhin shumë mirë, vesë edhe një herë, hajde, okej, edhe një herë. 5 herë një ta kam të kërë, ka qenë kërë në tjera, po ka qenë edhe e knatësi shumë. Shumë knatësi, besoj që kemi me përjetu, po tash kemi me përjetu në përdarës, po. Se po ma një. Se po ta një dhe se du me të pasin dasë. Oke, ti thirën në një përjetarës ma veqë shkon të dhe ta këshyrin të shmë shkon të, shkon mirë, u kry. U kry. Nusho, unë veç për tëmë pashnetën e këjtë të mirat, i paq ata dy pluma, po e tëmë dytë, për shkak se ajo bashkimi komplet i familjes është mërkullia e Zotit, për shkak se e keni një gjuhë të përbashkët edhe një komunikim jashtëzakonisht të mirë, e mbi gjitha edukatën i juve dyve ja sjellni këtina këtit voglit që e rritet me frymën e juaj. Shëndet. Të fjalët e mira i shoha dhe te, prish këtë matë mirat me Angelin tonë, edhe me qëndresën, edhe uroj që shumë që dëvinë në bashkohën në dosë më tonë. A di qëka është interesant, se të në zakonisht darda pikë ndërdarë. Kështë që ti ki pas një nanën, një arsimtare, një shembul, dhe më tonë për edukatën, për gjithë shkapi që ju ka jep juve, kështë që edhe ti vazhdojnë me sjellë dhe me tonë tek. Po shpresoj që mund më botë patë nësa gjysa nanës tem. Shumë falë. Pashnetë dhe këtë mira, zemë. Amin, bashkë me ty. Ishim bashkë me Vesa Lumën të Kvava Resort, vazhdojmë që t'jemi bashkarisht, bashkë me ju shikues të Koa Visioni, shikues të Summer, një kafëm labin. Faleminderit edhe njerë, Fibullës, Pishinat i Ketit, Pavinit, po duke më saruar Patosin, që janë pjesë e rrugëtimit tënë, muji, po çdo muji, makinë me marë me kredit në Zvicër. E bukur është edhe kjo natë edhe është ma tepër e veçantë. Unë gjithmonë për e thëmë që në Summer një kafëm lavin është e bukur kër i ke njërës të veçantë edhe njërës që e ke kalu një etapë tjetës të uja bashkarisht bashkë me ta. Rritësh me ta, sjellë ma të mirën të këshikuesit bashkarisht bashkë me ta. E bukur është edhe nata sonde, sepse unë kam një knatësit veçantë, me vite ka qenë pjesë e Summer një kafëm lavin. Jo vetëm ajo, për edhe dy mishtë që i ka ofër vetës. Lori, Albani, Buraku, është knatësi që u kam në Summer një kafëm lavin. Knatësi e jona, si gjithmonë. Knatësi është komplet e jona. Mu po mjenë mirë që jemi sonte tek Kvava Resort, ashtë ma te për që diqush në dijet shumë bukur lore i sonte, jemi ndursin e saj. Unë do t'ju them mirë se erdhët. Mirë se më erdhët. Nuk kom leju dhe me tonë edhe spojlejoj, askon me tonë mirë se erdhët, se na jena një. Kosovë e Shqipëri jena një, a erdha unë dhe te atë unë, na jena në vetë ditarë. Ashtë njësaj, për diri sa unë jetoj atje, ju vini këtu më shpër se unë, nuk kam më kufik, të edhim gjithë, po kam betur, e ke parasysh prap, unë e kam atë ndjenjen që sa mirë që me erdhët këtu, edhe pse unë jam gjithkohone atje, është prap ajo ndjenja. Qush unë ditë, zakonisht unë e mësu me juve, me konë vetëm në për bregdetet Turqisë, të më tonë, me ju qunë Turqi, me ju qunë kështu si grupë.
që shu dosh dhe më thonë me arë në Shqipëri shumë ofër, me arë me makinat jujat, edhe me përjetu njej dhe më thonë tripin që shu kemi përjetuar. Po kujse njejt lavë, se dy orë prej Prishtinës si mikë, këtu me kërë dy orë me aeroplan. Veç kur ja hush për shumë ditës në aerosione, ajo ta një zxotë ma shumë. Ti ka konvenu se këti i ka aeroplanit. Po se me kërë rëndzuna, rëndzuna kërë në prapë. Dhe me thonë... Jo lavë, është knasi, do më thonë gjithmonë, e përmendëm edhe me Burakun edhe me kolektën tjerë, me Lorin edhe e përmendëm gjithë që me nëzipo e presim në kohën kur përna thirti përna mledhë bashkë, se realisht se cili me angazhimet e ti edhe nuk po kemi kohë më mledhë kështu pa angazhime edhe me nejtë shlidhë. Kështu që e tham edhe kështu privatisht e kemi thonë, falemderit ty që përna mledhë dhe po knoqëm i përveç intervistave edhe resive që i kemi se cili me projekte, po knoqëm i mandej kur po rrim bashkë këtu, po ndrojmë ambientin pak edhe pëmoj me në gjithë vitit qatë pjesë. E bukur. E bukur se shikuesit fakt kam pas mundësi edhe samërin e parë dhe me tonë ardhjën, akomodimin, gjithë shkafin me parë dhe me tonë në epizodin e parë të samër një kafe me Labin. Lore, Labi, faleminderit. Faleminderit që tha dhe Albani, me të vërtet je një ndër të vetmit që na mbledh, jo vetëm për emisione, por edhe të kënaqemi së bashku. Sepse angazhimet tona dihen të gjithsesi ka të vetat, por të rish disa ditë në një super resort me kushte jashtëzakonisht të mira. Unë u befasova, edhe u befasova për mirë dhe i thash djemve të stafit, thash ma keni zbardh faqen. Ma keni zbardh faqen, i themi ne ande nga jugu, nga Korça. Edhe, sinqerisht, ne, dhe më thonë, këtu po, gjdo dite më shumë po ndryshon për mirë vëndi. Turizmi si që dhjetë tani po frekuentohet edhe nga të huajt edhe që është gjërë shumë e mirë. E bukur është të mërënë dhe rezortit më shumë ke polake, ke nësë nacionalitetet. Po janë kushtet shumë të mira dhe shërbimi ishte në një nivel, në në nivelin më të lartë, duat them. Neve sa e rëdhëm që të dera jashtë, ishte e para busqeshja. Unë gjithmonë të kur shkoj në një restorant, gjithmonë gjëja e parë që dua, do të më posishe kamarjeri, nuk e dihemi mësuar në, është da e kemi dhe nga profesioni, po nuk ka më mirë se kur të busqesh, ajo është do më thonë gjë e parë dhe pasaj normal shërbimi shumë i mirë. Mos ta zgjast, tani dhe Burakun së në e kam pak zakon që i zgjast, mua betet, atë pështaj. Veç pajtojme me paraforzën edhe jemi në legull. U bashkë shpo dhote dhe Albani. Nuk jenë nga atati. Gjithmonë. Kur postojmë foto kër jemi bashkë kolegë, krejtë publiku edhe ata që nga përsilin e din që Labi nga kam ledhë, kështë që s'kena që më nështu për këtë pjesë. E, a din qka po më duket interesant dhe me tonë këtë samar? Oshë shumë diqka e veçanë mërenda për mërenda musaferve dhe me tonë në kuadrë të misionit. Nuk më ka ndodhë asë një herë, diri me sot dhe me tonë samar që e me konë, një frym gati se cili prej neve edhe me ngjyrat e teshave të veshme. O shumë interesant me më përmarë shambull se me se cilin që jënë konë gati krejt njejt nga kemi qenë edhe pa e didë me to që jo asë njëri nuk i kemi di që kemi qenë dërra kombinimi do me thanë kështu kombinimi kjo është nuk e di si me porosi o shumë interesant si me pas di për përmarë shambull o shumë mirë këkot se të rrivat e këta jonë kodi bardh këtë bardh këna vezhon o shumë interesant se kur bëhet një gjë me zemër edhe kur don që ti do më dhënë tja për shdo gjë nga vetja, edhe Zotit ndimon. Kështu që jo vetëm si emision, por edhe stilikisht, do më dhënë veshjet, të ka ndimu Zotit që ne të duke mi bukur se. Njërzit, kur në shofin njerë, do më dhënë, paracitja e parë është gjithmonë shumë e rëndësishme. Pastaj, vinë gjërat e tjera. Burak edhe Albanu në e di që ju nuk e kene pasë problem, po Lori ka orë me keq shpinë. Kur në shëllorin, o zërë, e ka marë 7 kupere. E ti qërë mëndodhi. Njën e pa të guqin, njën e pa të danjë. E ti se lave. Mësë jam marë fjallë, mësë arë. Nora 11 kemi komuniku sot, ta njëm gati. Edhe praper dhe fundit. Ja. Lore fundit, a këtu. Lore të shludëm. Lore tri herë në dru. Për tjerë kisha intervistat të tjera, nuk do dilja me pustanke intervistat ditore. Kuptohet.
problemi ke, ke kuferat ose ke valigjet. Para dy ditësh isha në Shqipëri, edhe kisha valigjen me vete, dhe u ktheva, kisha diçka, domethënë kisha një obligim muzikor. Këndova dhe më takoi shumë shpejt, nuk pata mundësi unë të ndroj, domethënë të nxjerr teshat nga valixha. Siç e kisha, shtova dhe disa gjëra, morr dhe një katër çanta të tjera. Shtova dhe një katër valixha. Edhe erda, domethënë kjo. Dhe këtu tani e kam shumë të lehtë. A kjo s'më pëlqen, ja, po vesh këtë. Shumë e lehtë zgjedhja. Po du më ndalë pak se sezona është kogja sezone ngarkume, për se cilin premjeve të e marë parasysh se është sezona e vera, sezon e shajt, për shumë shumë familje që ju kam përgjedhë, na kam përgjedhë për me qenë pjesë e natës më të veçantë dhe më të rëndësishme në familjen e tyre, martesa. A i keni mush bateriat, a e një gjithë shka në forma, a e një gjithë shka okej për në kërmja për në sezonet? Ja, ka dojnë me përcin bateriat, a si keni mush. Por neve përgatitemi psikikisht, e kemi kjo është rutinë, është punë shumë vjeçare të tre neve, edhe mendoj që jemi të gatshëm, gjithmonë jemi psikikisht të gatshëm, po edhe nëse edhe fizikisht. Nëse që takohemi në sezon, në përdojnë. Mazdas në zate. Ose mazdas në zmër kafe. Në Shqipëria, në papa ke, du me thonë, bashkë ai pushimi i fundit për neve, për mu i fundit, edhe fillojmë sezonën, besoj që... Qetësia para stohisa si. Në energjin pozitive. Po më vjen mirë. Që përfitojmë këtë. Po më vjen mirë, brak. Alban? Pritët me qenë pika e parë, që sona ka mytë shiju. Në Prishtinë pritët me qenë zetë me sa duket, kështu që me padurim, natërisht e presim, edhe normal është ajo përgjegjësia që na përcjell, na ndjek bashkë, mirë po, tash i kemi bërë dhe një kohë, një që përvojë të gjitha dhe pritë atë jetë e nxehtë, po shpresoj që ta ftohim nga pak kështu prej atmosferës. Po du, mundal pikrisht që mos me diskutu, mas pasaj dhe me tonë punën në qështjën e dasma, me diskutu një qka tjetër, po kur jemi këtu të dasmat, po du me ju pytë, a kini ndonjë dasëm që thuni o zëtë, me qenë 99% e gjitha dasmave, si kjo dasmë, para këti viti për shambull, që ka qenë në isha ko njëri apo njëre, njëra ma e lumë të në botë. Po, ka pa tjetër. Këni di shka, këni mësurë. Gëzuar, a? Gëzuar, a? Gëzuar. Burak unë tja filloj gëzuar. Gëzuar. Burak filloj ati se ne, une Albani e kemi të pru pak me të falur, kështu që po talem ty këtë pytjen. Hajde, Burak, e ki i fjallën. Gëzuar, labi, gëzuar, mbarësi gjithmon. Gëzuar, falem dire, gëzuar, Albani. Hajde, gëzuar. Se erbesi shumë i shpejt si raket, si Prishtina ti keti merë. Sa e mirë. A, labin natyrisht që ka dasma që thu mi pas si kur këto dasma nuk e një asë lodhin, asë nuk e një që është sezon, po ka dhe dasma që është anë e këndërt. E që thu kërë atë është fatë misështë atë është shumë fatë, se tash është bo një partë, mu i me thonë trendi, kush po vjenë dasëm, pendjen si obligim, me bo atmosferë dhe ajo për në ndymon shumë neve, se është shumë e shtirë për shambull ti nëse këndën edhe s'ka atmosferë, shu që ka shumica e dorës me vjen ashtu. Po edhe me ndaj që respektin matë madhë që mund është sëtë mja bo një dasmori, është me shku me bo atmosferë, se në asë dhurata, asë kërgjën nuk e ka ma atë se krejt kanë me hangër, krejt shkojnë në për restoranat gjithë ditë, po që kur shkën të një dasmori që ka thunë dasmën e ti, respektin matë madhen që mund është mja bo, është mu që me bo atmosferë. Kështu që në përgjithësi, dasmat i kemë fatë mirësi shumë të mira, edhe ka dhe si që themi, kishin me qenë gjitha këto, njësaj. Natërisht, ndoshta ti realisht zgjatë edhe ma shumë ajo, po kërë është atmosfera e mirë, ti nuk e ndinë ljodhin. Pa, të duke të farë orari, pa. Okej, Lëri? Se tani, nëse e zgjaset e proj, po... Okej, si që thanë djemë të tani njërzit, do më thënë duan muzika shkryesoria, gjithmonë, me hongër, me pi, gjithë kushka në shpit vetë, muzika është ajo që bëndasmën. Mirë po, nëse mirësafirët nuk janë atmosferike dhe nuk valzojnë, është e kotë, kushet viset shfarë, si të këndorë, se ne këndojmë gjithmonë një sojla. Ne... Po flasë edhe në emër të kolegëve të mi, ne mundohemi që t'japim maksimumin, sepse kjo është puna jonë.
edhe ka përgjegjësi, kështu që gjithkush mundohet me bë më së miri, por nuk varet komplet në dorën tënde. Un jo vetëm un, por mendoj që gjithë kolegët kur çojnë në fillim në mikrofon e thajnë. A jemi gati ne pa ju, dasma nuk bëhet. Kështu që patjetër, domethënë edhe rinia. Nëse mysafirët janë më shumë rini, se rinia është ajo që vallëzojnë më shumë. Por kove të fundit mendoj që gjithë njerëzit kanë qejf të argëtohen, nuk ka rëndësi mosha. Edhe kur e kanë edhe të afër dikën, mundohen që më ja shpërblyjnë në një farë mënyrë. Edhe jo shoqëria, jo janë disa momente shumë të rëndësishme që e bëjnë super një dasëm. Ma e bukra që e vrejë në kove të fundit është që nuk ka ma komplekse. Do më thonë, jo, që që apo bëna i më tru në kështu, se cili knasët për veti, normal, branda asaj, kornizës që është normale, edhe nuk ka ma asë në bëjë komplekse, që unë e kom vrejt. Alban, unë na e kena provu, po kë, do më thonë, e ka knu kongën pa e bo, pa e provu heq. Dhe me tonë, e ka knu kongën pa bëbona pa e provu, a kim u bëbona si jetë? Se ne me pavolë, sa në si jetë? A kim u bëbona si jetë? Ajo të një dhe diqka. Ashtë para... Ta që ki për obligim mu bëbona ma shmejt. Edhe është përgati shpirtërisht, është përgati tani. E ka për jetu, a e du du? Mësë bërë si hujë, që bërë s'ka të bëjë e qyre dhe. Kërë e mërë e kongën, sa është për marë si të kongë t'ja nili vetës, se po që këna ndihgju kongën në pajtojt në shtadha Albania, dhe unë një më bom me sy në lëtë. Aja të këtu të më tonë që përshka këtu, kur ma këtë shukë para se me dalë, dhe vishë kërë kom dëgju, në pak më kanë bu shtë i lëtë edhe është pak një njësan dhe më tonë që të prejkë. Që që a ko... Unë e realisht, Labi, kërë kom dëgju, demon mu më ka prejkë edhe pëse nuk e kom përjetu atë ndjenjë, më ka prejkë shumë edhe kërë kom marë kongën prej binit, edhe përja të regaj mamit. Edhe tha momi, tha ruje këtë kongë, tha kur të bërë shpinë, tha ajo. Ajo prekët, se ajo... Dere atere, du ju zbëraj. Unë e përbëj, tha shkomi, tha nëse më folë zotit, dhe me thonë, nëse e kom fatin. E kom fatin. I kushtoj kongë, dhe me thonë, bashkë për që unë ju mbu prejnë kjo kongë, ka qenë e binit e ka posë studio, edhe më ka pëllqy ja zëgëni shumë, edhe e kom realizu për ata që jem prejnë, po edhe mu më pëllqen ja zëgëni shumë, edhe e kom djeti. A dojmë Lori edhe Albani edhe une me ta odhejt si vjetë dashme? Se dy qysh adem si vjetë, hajde si vjetë, ka nëntori, djetori, dojë, diqka. Unë jam gati për vete, unë i kam thënë. Albani e gati? Edhe klikimet me orë, shkove dhe Maldive. Kemë bojë të i propozu. Bu gati? Bëje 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 gati? Albam se s'kam qenë në dasmën të ndë. Ke qenë, ke qenë. U, po. Ke qenë, po bo një kohë, ke arru. Ke arru, ka kaluar kohë e gjatë. Po edhe unë më kam kërësi, sa s'jam zalë të kërësi. E, që më kujtu që ke kohë? Ka kaluar kohë e gjatë, që nuk të kam pa, vetëm zoti mund t'a di, madhi sa më kam arë. O, Niko, ku e, ku hina dhe më tonë. O, lapë dhe ti sa sa e kje. Në arkivën, në arkivën. E kore përtorin e gjonë. O, zë. Përpëse e ke një story me ditë njani nusës vetë, kështë e njani me fmi, atje 5-6 fmi. Ju kështë lodhë shmirë, t'japi kë, mo, më zë më dalë. A mo kjo pun veç bënim se pështim s'ka, do më thonë kështë që... Po ma një dhe Labi edhe ishalla. Ishalla. Ishalla së shpeti. Po që një dhe me dhe kësaj, se pelen këta ona. Lori Mira, Lori Mira. A Mira, oke. Jo, Mira. Mira, ju nuk e dini Lori Mira. Lori, ama Lori Mira. Ju nuk e dini po Lori Mira. Unë jam, nuk e dy jam, po jam... Uj, ja largë zotë. Lori Mira. Jo, jam mirë, jam e lumëtur, jam mirë. Lori, gjithë njëtë. Po pra, gjithë mund energi. Si për mërë këtë. Po të ka zëj, po. Qka s'po dijon e kalë? E kena një super duet unë Albani. Edhe... Fol të ashe, hajtë. Shumë e mirë, e bravo. Fol për të ashe. Së kino një kongën. Një duet e kemi me Lorin që veç ka dalë të ashe. Bashka sytë e bollit t'i pompe qenë. Qysh mërë se keni o burak, shi se ka nikë. O dasë më korë, nuk o në dasë, ma shka baje. Ditë ka që do në dasë. Titullohet Bashka sytë e bollit pompe qenë është kompozim i Besnik Qakës bashkë me Arben Behën. E ka shkru tekstin edhe është një kongë ritmike që
u prit mjaft mirë, u prit nga gjithë ata që e kanë dëgju deri tash. Edhe një kombinim i bukur bashkë me Lorin. Ka kohë që e kemi përmend me Lorin, domethënë me bodi diçka bashkë. Me bodi diçka bashkë, po deri që ka thonë deri në kismet. Kret jeta e ka shku me Biondina. Katrina Selimin, Katrina Selimin. Nëse Katrina është gjithë Biondina. Ka nxi ymrin. Nëse dhe me Burakun e kena pas një super për vitrinjë, po të përri shumë e mirë, shumë, shumë e mirë. Edhe nga ka fletë gogja, ë? Po, mirë shumë. Do të me bona e kongë tre. Po, konga e re është tjetër që është e vërtet. Konga e re, hipet bërë. Për në të albani, të la me poti shka. Vira në është. E, na të është ti për i noti, kjo të përfitu. Se mërë unë të përfitu, pse? Po, na të thirë në nësë projektet mira. Po, edhe unë e ju thrasë. Po, na përfitojmë që të kemi ty. Mire, edhe unë përfitoj që ju kam juve. Kjo është e ndërsiel, zë më thënë. Dhe diskutim lojë. Shë Cilin kanë në arkivën e juje keni që zëtë tuni i shala kur nuk e me fshi duhet edhe mos me ndëgju kur? A kjo është e vështirë, Lab? A kjo është e vështirë? Êshtë një kongë që fatë mirësish nuk u publiku kur, ti e keni, ke qenë të onën në shpe, e ke ndëgju edhe, po ka qenë fillimet e mija si solo. Edhe halo nuk e kisha një fari ideje se ku duhet mu orientu komplet, është një kongë që... Me bo me një dikun në rastë që shtrejt e këshish gjithë në përfoldera vloja e ka shumë i dhëtë. Gjo... Ika. Neve, si mirë shumë të knashur me vetën. Po, radisht është për moshën që... Do më nënë është kongë që u bo para 10 viteve, ama shumë. Muzika ndryshon që do ditë. Ka bravo me një kongë, në fillim atere, me Krishniku një kemi punu gjitha kongë. Edhe Krishniku për ma dërgën demon. Pa që kjo kongë është me tri akord dhe tha që kjo dhes. Ja përsh, a që kjo kongë nuk dhes. Edhe one e kom një abdinë si apri, që për shemë se shumë kongë, për shemë Krishniku që mi ka ofru, më ka thonë, mere këtë kongë është për ty, edhe më ka dojnë që ashtu. Edhe thash, pe bëj kongën së për të apri, që i thash, po investoj, thash, veç dhe me dhonë ka me kun investim një kodë. Êshtë kongë nga Qikirusha jemë. Atë kom me mujtë e kësha fshi, për tjerat nuk e di që kom në një. Të tash kur të hinë, kur të dhejnë që kjo përshet tiktok që kjo. Asi kongë e të zëllonjave. Qa shdo shtë dhe aje jam. Ani dhe shku në nëjë festival, dhe shku në do majisat e verla. Me tragera. Për pos kongëve dhe më tonë me shumë bashkëpunimi kini pas. A ka që i kini rapi shmoni pëse kini bu me dikon bashkëpunimi? Që kini ra, bukvalisht, që në dhe gjamë, më zbojmë shumë më desë. Jo, po, po i kom ra, ka njerë që i kom ra pishmonit, ka njetën teme, ka që i kom ra pishmonit, pëse kom pas pjesë temën, pëse kom afru ndërshta sët me qenë pjesë e emja, ka. Po, pa diskutim, por atër, po filloj unë, zakonisht festat e këngë, po marrë si shumë këngëtar të ri. Nuk ja u kam prish qefin, më ka ardhë keqë edhe disa nga ato i kam pas edhe shok, edhe në një farë mënyre kam dash edhe ti një farë shtyse, ti ndimoj, jam mundu gjithmonë në më thënë të këngëtar të ri tjetë kjo, që ndoshta mund të bëhe mund aji oguri që aji të eci për para si këngëtar, kupton? Se dhe qëllimi atyre aty ka qenë për të më pas, po flasë për këngëtar të ri. Nuk mund të them që jam pishman, sepse më të vërtet kam pranu me gjithë qef, më thënë, po tani nuk mund të them edhe që kanë qenë bashkëpunimet të gjitha perfekte, kuptam? Por, unë prapë se prapë jam të ajoj që kam bërë shumë mirë. Kam bërë mira po keqë, por unë personalisht më dojë që kam bërë. Njëtë i ka qenë e mirë. Ku ka do nuk e dhja. Njëtë i është. Okej. Shë që... A kje? Yes, mirë është. Mirë është? Pajtua, në kolegë. Ti dëshim ti. Ti dëshim ti. Ja, në rejkë. Ha, Alban, fol Alban tani. Jo, fol Alban. Alban, fol. Jo, fol Alban. Ka në projekt që nështë a kësha dhonë, ka bo edhe patër. Një pra, e tam. Po, se sikur projekt, besoj edhe në Secilia. Si projekt, po më plasë si... Si projekt, po me persona
nuk besoj që jo, se cili e nuk kolegë. Pa e fajsu kërkon e, se nuk pëtëm që ka qenë pola tjetër, as fajtora, absolutisht, po nështë ta projektin kemi nuk kemi ditë nuk ka qenë i duhuri. Nuk ka qenë i duhuri. Ndo shë edhe në qytë publikut nuk ka kimi. Edhe pse në qytë publikut mirë është shprit, mjaft mirë është shprit, po unë... Ti personalisht nuk e po... Së jam di i plotësum në atë aspektin. Tek puna e... Mendoj, hajt ditë në mirë. Tek puna e kongve, bashkëpunime, me sandëve, të cilat fakt... Këto, e diskutum paka shumë, dhe me tonë edhe qërqen e... Bashkëpunime, po, a ka tek ju që është dikush mos mirë njës? Që në fakt i këndimu fillimet e tuja, dhe me tonë i këndimu, po e marrë shambull, gjatë fillimet të ati ose të asaj, po e marrë shambull, që i këqëndrua për vete, se ki marrë ma për vete, se ki të rëgu që në dëgjëm, se kjo është ndështa shkolla që për ta jope, që dësh me pas, me praktiku, kur shko një koncert, apo, dhe qka edhe në fundit, po e marrë shambull, sot nuk i keni raportet e mira, dhe ndështa asë një përshëndetje nuk e keni. Ja, falë që tash, se më më kape. Po, së po di, mu së më takën me fuj këtë pjesë, se unë ndoshta jam shtu, ndoshta pri krej kolegëve këtu i fundit që ja ku në fillu me këndu edhe nuk e shë vetë në pozicionin që, po shamu, mëj me abo dikuj një të mirë dhe mos me konë falenderus ndaj meje, unë jam falenderus ndaj se cilit kolegë që më ka përkra në forma ndryshme, edhe besoj që shpresoj me pas fatin me orë ditën, edhe me vlerësu, apo më falenderon dikush për përkrajën që jalo. E di pra, nuk po e zgjasi ma shumë, asit dashtet me Lori më rëtë me fund, Lori ka përvoj shumë të malë edhe... Po, por unë mendoj që të paktën me ata artistë ose kolegë që kam bashkëpunu, janë, thash, i kam pas shok, shumicën e tyre dhe përndaj kalin dhe bashkëpunimi, edhe mënyra dhe më thënë që kam dashtë të ndimoj, por ata janë shumë mirë njohës, kështu që nuk kam se çfarë të them, se me të vërtet unë kam raporte shumë të mira, përveç edhe mbasi që është përfunduar ai bashkëpunim, ne përsëri kemi dalë, dhe më thënë edhe kemi pas të njëjtën shoqëri, mendoj që nuk e di tani. Okej, a më mirë Buraku Albani është në bashkëpunime? Urdra? Më mirë Buraku Albani në bashkëpunime? Në bashkëpunime? Po. Tanë jo se janë këtu, po së mundëm, gjithse cili e ka atë, është komplet, janë dy karaktere komplet të ndryshme. Mirë po, si djem, unë duha t'i lërsoj njërë si njërës, dhe pse janë këtu, po, tani, e kam patitër ta theksoj, që ne kemi goxha vite që njemi, dhe kam raporte shumë të mira, dhe i lërsoj shumë si njërës. Gjë që unë e bëjtë shumë artiste, gjë më intereson të shumë artiste, nëse ti e njëri, ditë blersosh, ditë respektosh, e një shoqërinë e mirë, miqësinë e mirë, për mua ke shumë vlera. Pastaj, do më dhënë, pjesa tjetër është puna e profesionit. Po, unë mendoj që si njërës janë dy flori, dy djemë me të vërtet flori, janë shumë të mirë, edhe dy artista shëmbullarë. Shu që nuk kam... Jo, nuk mund të bëj një loj... Mi dosim i vera! Këtu më rri! Okej, qëndrojmë bashkë këtu sepse është sfida. Sfida e Burakut e Lorit është këtu momente edhe pasaj këthe e shikojmë edhe jemi bashkë me Samë Nikovë Lobin pasaj këthejmi prapë këtë pjesë këtu ku unë në fakt qëndroj të jemë bashkë me ta, duhet një falenderim shumë të madhe dhe për ata mbështetësit të cilët fakt janë pjesë të Samë Nikovë Lobin, reklamojnë produktet, biznesin e tyre. Unë jam falenderu, sepse është shumë e rëndësishme kur i ke njerës të mirë, i ke miqë të mirë afer vetës, po ndimin atyre të cilët fakt ta mundësojnë dështa edhe patos bënë. Edhe patos nuk bënë, dhe me tonë, kështu që e patosin e kena kuta me veti, falenderi që unë patosin, është ma te për që e ka një kampanjë fenomenale, mi në gjithë, dhe me tonë, hape patosin, mranda patosit, e ke një monument historik Kosovës edhe e paketon atë albumin tëndë edhe në fundit ke mira shpërblime prej patosit. Faleminderit që Fafa Resort ku jemi të vendosur, Fafa Premiumit, Fafa komplet resort ku jemi bashkë me Samë Nikovë Lobin, por duke më saruar fibullën, për shkak se fibulla është ajo që të lidhë me gjdo
hotel, qoftë në Shqipëri, apo qoftë në Maldzi, po duke më sarua Rivierën Turke, Egjiptin, Dubajin, Maldiven, e shumë e shumë vendet tjera. Jam me fatë sepse pavini aroma e kafës gjithmonë ka ardhë, ku duke që kom shku, faleminderit shumë Hamitit, faleminderit shumë pavinit, tofaj kompanisë që është pjesë e imja. Prishtin atiketit që juve mërgjimtarve se cilet jeni jashtë kufive ju bën matë lirë edhe matë letë ardhin e juj në Kosovë, po për çdo mujë tek mujë autocentër ju e dini makinën për me marë, sidomos ju qeni në Zvicër edhe veni me një makinën perfekte në vendlinjën e juj. Këta janë ata fakt që cilet më mbështetin edhe kanë qenë gjithmonë pjesë e pandarshme imja. Shkojmë e thash, sfida e këtëre dyre është interesante, pjesa marketingut, pastaj kthehemi pjesën tjetër ku është sfida e Albanit, po ka edhe shumë çka në salon e kafes. Si nuk e morëm dhe Albanin këtu. Se shumë fani është. Po, shqitor. Po pra, nuk e di se na takojnë të dy. Ëh, një ndjenjë shumë e mirë pas. Nuk e di, nuk e di. Ndoshta po të kisha Nuk është që nuk shkon. Faleminderit. Po, s'ka dhe gjek, po flet. Po, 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 po. Interesant është, po është përgjegjësi shumë e madhe. Nuk e dija do kisha mundur ta bëja më së miri. Tashi neve, neve kemi një super mision tashi. Super sfid. Sfid, po. Super sfid që qofim sa do jemi në gjendje ti t'i argëtojmë, po edhe t'i argëtojmë ata që normal që do na ndjekin edhe që do na shikojnë. Fati i mikut, mikeshës tuaj është në dorën tënde. Unë duhet hap kutin, pra këtu shkruan që hap kutin për para, dhe i ke pyetjet nga stafi ynë që duhesh të vazhdosh ti. Gara në të pyetje ka mu gudzoni. Gudzoni... Bon edhe ai ca pytje me spec si puna ime. Nuk e di sa ishin me spec ato pytje, po... Hajde një herë. Kërë si kutia Pandorës. O, bo, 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 bo. Sa pytje janë guxon këtu, Lale? Këngëtarja ose këngëtari që nuk do boje asë një herë bashkëpunim me të? Që nuk do bëja unë muzikë, asë njerë zvon me thonë që nuk bënë të shka. Kur mësuaj kur, po? Po, dikur që nuk përshtatet zhanëri, ose nuk... Nuk përshtatet zhanëri, nuk përshtatet realisht muzika, tekstet, nuk e fështirë. Po, zakonisht kjo muzika që tash është realisht trendë, na nuk është që mund pëlqenë shumë për shkak të banalitetit që përmbojnë tekstet edhe për shkak të vulgaritetit që e kanë disa artist për thëmë me Don Gjoni. Ok, pranohet si përgjigje. Pa pranohet. Po pa tjetër që pranohet. Mos kena kesh kuptime, veç për shkak që... Nuk përshtatesh, nuk është, aji është artist shumë i mirë, është in, ato i dim të gjithë, kështu që... Trend edhe shumë i sukseshëm edhe që kongët e ti janë super hite. Po, e vërtet. Spedina është ta veç, nëse zbulojnë ata na i sen që mu më shkanë. Po, ajo është tjetër gjithë pas ta, oke. Para mene si pytje sa e fështirë koka, e sa e fështirë mund me konë si përgjigje që kja. Jo, janë shkurtimisht të bëra dhe normal që duhet diçka shumë... Më i formullu. Po, më interesant me gjithë. Qka nuk do doje të bëje nesër? Nesës kisha tosh me u zgju herët. Kështë dërë mos gjunë erët në esër, sot nuk i dje, dheri kur do rrim, lale në sëmbe. Po jo, veç për ata, po në jëmë gjumash pak, kështë që preferaj me flejtë. Thirjen e kujtë nuk do doje ta pranoje në një telefonat, do më thënë. Telefonatën e atyre njerëzve që nuk i du njëtë. Keno një
Besoj që se cili njeri... Person... Se cili njeri e ka dikon që nuk keshen njetën e ti edhe nuk kisha pas dëshirë me i pas telefonatat e atyre. Për shumë dhe nëse i ndarë me dikon nuk dëdoj të triste më? Po ta shumë varët kush? Po mi pra, kush? Po, a du të me përmen emra? Jo, emra është pak e rrezikshme. Jo, nuk po të çoj deri në aty. Atyre njerëzve që unë nuk du me pas kontakt me ta. Nuk do doja të kisha asnjë thirrje telefonare. Mund më mbu me undikesh. Okej. Gabimin që nuk ja kishe falur dikujt. Ose gabimin që ja kishe falur dikujt. Një gabim që ka bërë dikush në drejtim teje. Po gabim shumë i madh. Pra thin, nuk i kësha falë, tjerat ndoshta i kësha falë. Në një, jo, duat tekstualisht, dhe më thënë, një gabim që ka bërë dikush në drejtim teje. Po tarë së vedi, cilin gabim e ku më falë kështë saksisht, po ato që nuk i kësha falë, kishte me që jenë trafia, me falë. Ta s'po di me kujtu momentin se e thash edhe marrë në intervjisë që jemi persona ndishëm dhe që i falim, shu që nuk po mëj me cikë qka sakt. Okej. Dy gjëra që i bëjnë disa persona dhe ti, do më thënë, nuk e kupton kur pse i bëjnë? Gjë e parë gënjeshtra, nuk e kuptoj, edhe... Gjëja e dytë, muj me thonë kohët e fundit, tash po jetojmë në kohën e rrjeteve sociale, edhe nuk i kuptej njerëzit që rrinë gjithë ditë në telefon edhe gjithë mlefin që e kanë... E shfrynë... Komente. Në komente, në artista, në politikë. Më përqeo shumë këtë gjë, që e preke. Për shemull, tash, une e ku mba klipin e fundit, ka ngës babu bana, e kemi ba një klip thjesht. Klipe tjera, për shemull, une i kam gjithmon, ku më pas shumë kujdes në klipe, edhe gjithmon kam dëshirë mi pas klipet, me pas një njarje, edhe të kushtushme. Por kjo e fundit nuk ka qene këtil, tash, për shemull, ka shumë komente që kritikohet klipi. Para një muje, ku më pas një kong, që super kong, mos para gjyka, me një tim, perfekte, super klip edhe që ka qenë konga ma e kushtushme që une edhe shokët e mi e kemi pas, që kemi investu mës shumëti, ajo konga asë nuk është kliku, asë ata njerës që komentojnë aty për shemull, nuk i kum pas që kanë komentu në klipin që e kum pas para një muje. Kështu që këta njerës nuk i kuptej që jemi bo shumë edhe nuk kena shumë lef, edhe këta së po mëjnë me kuptu, ka njerë më bë nervos shumë, edhe ka njerë më hidhet edhe me reagu, po e mbaj vetëm. Si veprojnë në të rasta? Po, realisht, na e kemi për detyrë me mbaj vetëm, sepse nuk ja vlem me rëndë dikim të njerëzve të tjilë. Unë në fakt nuk, sepse disa këthejnë dhe përgjigje, unë s'këthej asë njerë përgjigje, po direkt e fshi dhe nuk merem, nuk merem, të bënd të ndirë shkeq, pa diskutim, se sidomos kur kur komentojnë në karakter, ajo është gjëja më e keqe, dhe nuk njohin fare si personazh. Në gjithë ka komentojnë, e lidhin për shemull ka qenë pandemi për neve këngëtarve, na për shemull nuk kemi guxu me bo një status, me reagu për punën që e bojmë, se na realisht bojmë bukë për i kësoj punë, bojmë familje, edhe komendet kanë qenë super negative, edhe po vazhdo në kështu në gjdo lami, në sport, në politikë, në gjithë shka shumë komente, edhe këta nuk e kuptaj. Po, shpresojmë që njerëzit, po, shpresojmë që njerëzit këta që kanë ko, kanë kaj shumë ko, me shkrujt komente, të shfrytëzojnë kohën për gjithë shka tjetër, do më thënë edhe... Për një fjallë të bukur, një fjallë të mirë. Se nuk do marim asgjë me vete, kështu që... Nese, ne i urojmë shëndet atyre edhe gjithë të mirat, gjithmonë. Se cilit? Vëndi më i bukur që ke vizituar, ndë njëherë? Vëndi më i bukur... Po më i me thonë që Dubai, po vëndi që më ka pëlqy mësë shumëti, ka qenë Tajlanda, për shka këtë originaliteti që e ka pasë. Unë se kam vizituar akoma. Më ka përqy edhe më kalon bresa. Kështu
Mu i me thonë Dubai, po mbresa më shumë ti mund kalon Tajlanda. Në do me thonë, mu i me thonë që duke të veta si kur nënda. Atërë, shpet lardhoj. Vizitoje. Unë as në Dubai nuk kam qenë, kam qenë vetëm në aeroportin e Dubai, kur kam pasur udhëtimin për në Australi, për në Melbourne. Ka qenë 100 vjetori i Shqipërisë atëherë, në koncert edhe vetëm aeroportin pak e kam vizituar se i kishin. Klikojmë më shumë te dhe shkojmë. Edhe na bën figula një 3-4 ditë në Dubai edhe për të na shën Tajland. Miq të dashur e dëgjuat burakun se çfarë tha. E dini ju punën tuaj tash e, nëse ju pëlqejmë. Besoj që e dini që cili emision klikohet më shumë ti, ata tre persona e kanë dhurat Dubajin. Ose Maldive, ose Maldive. Ose Maldive. Se asa t'i s'kemi qënë. A mendoj që je më i mirë, Burak, në lëmin tënde, në këtë, në profesionin tënde? Po, realisht, vetbesimi... Ose se që je një ndër më të mirët. Unë mendoj që je një ndër më të mirët. Faleminderit shumë. Ta them, po, me sinqeritet. Po, vetbesimi i duhet se cilit prej neve, dhe se cilit në gjdo lami, muzikë sidomos, në sport, në gjdo lami duhet vetbesimi, po, nga njerë nuk kam qef me leju vetëm e me ndu... Pa u dehur nga suksesi, kemi në një shprehje. Po, nuk du me lon vetëm e me ndu ashtu, se besoj që mund me ndiku negativisht, që shka ndiku të plët super artista që kanë qenë. Market. Edhe nuk kisha pas qef me kun, me pas atë egon edhe me thonë e që unë e jam ma i mire. Le të thojnë tjertë. Po, e kanë thënë. Puna jote e thotë. Po, puna jote e thotë gjithmonë. Faleminderit. Kush e ka veshjen më të keqe, nuk do thoja, se di. Po, kush nga estradat pëlqen, kush e ka veshjen më të bukur, nuk po e bëj më të keqe, se këtu është, kush e ka veshjen më të, unë e di që Guzzoni ka dash të thotë, veshjen më të keqe, po, neve dua të jemi sa më pozitiv sonte, jo negativ, kështu që kush të pëlqen më shumë nga estrada si vishet? Nga meshkujt. Geto Gjizi. E ndajnë të njënti me ndim. Është shumë i veçant. Ka shumë stil, Geti. Besoj që i kushton shumë ko asoj pjese, është shumë detajist edhe për një me do këtë... Bukur, gjithmon i veçant. Gjithmon i veçant. Pa diskutim. Kujti kishe thënë mos t'i papsha syt? As njëherë. Po, atyre që nuk deshta me më telefonu. Nuk ka në një person veçant, apo pjesht? Pa, e su nuk... Ok, s'po të nga të smaj më shumë. Nuk po du me cek... S'po të nga të smaj më shumë, s'po të nga të smaj më shumë. E cek a shumë mirë, atyre që nuk du me më pengu në telefon. Ok. Po zhigja dhe ma pyetja e para fundit, shqyri erdi fundi mërë Guzzon. Personi, ose femër ose mashkull, që do doje gjithmon të telefononte, ta kishe afer, të të falte dashni, të i falje dashni. Nuk ka diskutim që nana, sepse ajo gjithmon është aty ku do që e mone, edhe ndjenja që ta jep për krahja e nanës, një thirje e nanës nuk mund është me fitu asë kënde. Di që kjo përgjigje është klishe, kjo... po është ndjen... është vërtet? është shumë, do është me thonë... është ndjen? Largë, ajo ndjen prej se cili person që telefonon, ose nana është, do me thonë, ndjenja ma e madhe, edhe për shembull, unë e kam edhe mamin pak ashtu që
nuk flam pa u kthyer në shtëpi. Ma ke marr fjalën sa desha të lidhesh. Domethënë sultën edhe në Prizren, ku do të shkoj edhe nëse nuk është distanca shumë e lartë, ajo më telefonon gjithsesi. Kur të nis na më kthyer në shtëpi më telefonon. Kështu që do jetosh më shumë se un, sepse un desha të ndërlidhesha me këtë përgjigje pak për mamin tim. Do më thënë është e vetëmja që rrinë gjithë natën zgjuar deri sa unë nuk ka rëndësi a rrinë në shpinë orën 4 mëgjesit, 5 mëgjesit, ajo nuk flenë pa i dërguar unë një mesaj, apo pa ma dëgjuar zërin është e vetëmja. Do më thënë gjithmonë edhe ka raste që i them, jo do rri këtu nuk u stoj sante. Do më thënë aty ku e kam, ku e kam pa. Zot, faleminderit që i kemi, faleminderit që i kemi, ju jep shëndet, jetë gjatësi. Zot mirë. A je penduar për ndonjë person që i ke falë shumë dashuri, që ke dhënë çdo gjë nga vetja, por nuk e ke marrë? Jo, asnjëherë, nuk më ka ndohë se përgjithësi njerëz të e ndjenë që une i du me zemër edhe ma kthejnë njëtën në formë, më dhojnë dashni, respekt edhe krejtë mirë. Nuk kam nëj person që i ku më dhonë dashti dhe ju më pëndu, gjithmonë ku më marë, nështë edhe ma shumë se sa që ku më dhonë. Më vjen shumë mirë. Këto ishin pyetjet edhe sinqerisht mora përgjigje shumë të bukura. Pyetje që unë nuk i ku më marë asë një mjetë edhe besaj që... Falë gudzonit. Falë gudzonit. Falemderit shumë, Lori. Falemderit të burak përgjitha përgjit. Dhe ti formulore shumë bukur, se gudzonit veç 2-3 fjallë. U mundova që, më thënë, ti ishte një bashkëbisedim i bukur edhe për të tjerët. Në kebo pytje që realisht e tregojnë masa kush jam une, kështu që falemderit edhe ti, edhe gudzonit edhe stafit. Knajtësi. Shpresojmë që është një shqipojnë dhe nga dërgojnë në Maldive ose në Dubai. Mi bashkë poroj që një natë bukur edhe një natë mrekullueshme kemi bashkarisht, bashkë me Samër një kafe më labim, bashkë me ta tre miqtë mitë edhe miqtë juj, njërës që i vlerësoni, i qmoni, i dëni, edhe besa edhe i klikoni. Lorin, Albanin dhe Burakun. Albana, e gati për me pa sfiden tonë dhe se shikujë si të minzis presin tash edhe këto momente edhe sfiden tonë dhe për me pa. Sfide inteligencës. Le të shërën që është inteligenca. Kështë që, po e ndjekim bashkë edhe sfiden Albanit edhe pastaj jemi kthehemi prapë në këtë pjesë këtu të Fafarëzort edhe me pjesën tjetër të Samër një kafe me Labin, ku janë disa prej pyetjeve shumë interesante. Atëherë, për shëndetje edhe prej meje, Buraku edhe Lori a kretën sfiden e vetë, ta shushkojmë edhe me sfiden të temë të shuajmë. Lovi që është nabë me këto sfida si gjithë. I hojë interesant, Borko. Me hje krejtë, Borko, si që përshini, Borko është i rëmbullakës. Kur është i trash, kur është i hull, është i rrafsht. Më barkë gjindën shumë sene. Për shumë më barkë në temë ko shumë e kingje, shumë e vijë që është të rejtë ka kalune për të, edhe ka mbet një pjesë që s'ka që e hjekë. Për barkën mujna me vullë shumë. Barkë ka knasi, do më në kuran e ki knasi, po të në dhe me linë ka njerë me të botë e loshë. Për shumë këm posë një dy jetë problem me thartin me këta dion e të loshe, në zjerët. Qa ka për Borkun? Edhe që të meta tash, ma tutje së pëdi që me nëmë për Borkun. Dënë është pjesa ma problematike me hjek, edhe kur dënë me moj dietë, edhe kur dënë me ushtru, dhe më thonë, deri të Borku, vjen të Borku është pjesa ma shtira me dje kalori. Besa dhe ta kona, mu për vejti ma kona shumë me hongër, kështë që asë që po të nëtej me hjek. Me shku me tjetërën. Bakshishi.
Edhe bakshishit lidh me edhe me si kur borë, kur përshon, kur hangë knosh, edhe bakshish kur merë të knosh, se atë pjesën që goditesh për me shku dikon në një mramjë ose dasëm, përshon dhe din që e ki, po kur merë edhe bakshish është një vandjenje e halo ma e mirë për shkak se aj që qëtë bakshish, aj është tu knosh. Ka njës që i ka dhe terët e fundit edhe t'i gjun që ato për shkak se aj pa u knosh nuk ka mundësi me t'i gjua ato se i dhimen. Kështu që bakshish është pjesë e mirë, natyrisht, po një kësisht është edhe një farmaci i knasis njëzve, se kur knasën, në gjujnë edhe bakshish, kur, edhe kur kanë besa, kështu që e din një kësisht që edhe kanë, edhe janë të u knas, kështu që është, bakshish është super. Ta lez një fartor, po edhe kur lodhësh, edhe kur asë bakshishit stimulan. Mirë, kur ka bakshish, gjitha mirë. Tavolina. Ksena mi tavolina. Tavolina. Kur është plët, të knosh. Kur është zbraz, tavolina sopit. Një të sop druni. Ta një plak. Të kalëzë një barcelet, kështëm. Një plak, ta nipa e mbesa, do më thonë, e kishë bo një mosh, kjo ishë bo shpia plët, nipa e mbesa, dhe po e mushin tavolinën plët. Gjithat mirat e që i ka që zoti, edhe ishë nalë dhe plaku e kështë, këtë thabë i ke, kur mëjtë, tha thë mëjtë, tha, kur po mëjtë, po mëjtë. A ishë kreti, kur e ka një risë, ka posë që me angër me mush tavolinën, ta shë jo plaku së një hani, ka thonë atë mirat e s'po mundet me angër. Kështë që të tavolina, qështë është? Juroj gjithë dhe tavolinat begatshme me të natë mirat e tyne, edhe tjenë mbushëna gjithmonë. Mira. Hajde. Koma. Këmba. Qa me thonë këmba? Këmba shërbem për hecje. Fëtja këtë, ma si s'kom qore pa folë për të, ka ma mës me dhim të është mirë, po kër i bën 110 kila, se kërën e të dhamin kong, për shemull, kër dhamin kong, dhët mi qu kong nalt, për me të pushu pak, me jetë gjaku më rafa, tjetër zdi, zdi njëre që farë zhidhje, tjetër me bo. Mira, mira, ja, qa me vojnë ma përkom. Shkuj me tjetërën. Veç me inë tema të ranë, në të një. Ajde, fundit. Mikrofoni. E, mikrofoni. Pa thonë një profesoresh në përndryshë, jem gazetar me profesion edhe kam të kryme komunikimin masiv. Një profesoresh, Mimoza Doko për ndryshe, për shëndes, thoshte, lexoni sot, moni, zhvilloni oratorin, shërben edhe për kësi raste mikrofoni, po ata s'kanë mikrofoni, janë tuknu pa mikrofon kësa jere. Edhe profesoresh, asë që thash, thoshte që lexoni të fol që ta pasuroni në fjallorin, sa ma shumë, pasi që mikrofoni, kur del para mikrofonit, do të duket si gryk topi. Që është e vërtetë se për shkak unë zi sa deni një kohë kam dhënë edhe lajme. Edhe kur kam dalë për herë të parë para kamerave dhe para mikrofonit, ka qenë një moment që s'muj me përshkru më drillshin dy kamë mrenda tesha. Deri sa u bëj kjo pauzave që vresha kamën të drillë. Mikrofoni ka fuqit jashtë zakonshme, për kur përdoret për mirë, po edhe për keshë. E shala e përdoret gjithmonë për mirë e më knasë bashkë. E bukur dhe kjo sfidë e Albanit, kurse ne jemi bashkaresh këtu edhe po qëndrojmë bashkë me Samin Nikafim Labin. Që të tretë këtu? A dini me falë? Qa me bo? Me falë, a dini? Po, pa tjetër. Dejmë pa e sërë, i falë, i pa...
Po të respektu. E shumë. Mendoj që çdo njeri duhet ta ketë brënda vetës atë ndjenjen, dhe më thëmë për të falur, për të falur. Nuk ka më mirë... I fort. Nuk ka më mirë, dhe më thëmë, se sa kur falë. Edhe unë ka pasu shumë raste që kam falë. Edhe pse jam dem, në brira, po prap falë. Dhe ti je dema. Po Lodi, besoj që e tha dhe Lori, çdo njeri duhet me falë, po edhe ma shumë besoj sidomos artistët din me falë edhe ma shumë. Sepse ndjeshmëria jo në është ma e modhe, edhe pse ndoshta ka karaktere që nuk e shprejnë gjdo sen, po besoj që se cili prej nesh, si do mës kolegë tonë krejtë përgjësi, ndjeshmërinë e kena në maksimum edhe falim shumë. Ndje shpesherë edhe na shijet ndoshta për dopsia, jo, pse nuk është njëri që është i ndishëm, nuk është i ligë. Pa e shumë ndishëm shpirtnisht edhe njerit që falë, thojnë është njeri fort falë edhe gjithmonë me arsye, natyrisht në barët edhe për çka është fjala, mirë po duhet me falë njerit. Është nëse e mamë pengë, diçka, dhe më thonë, kur që s'ke bëveq, kimi kriju vetës një stres, edhe një barë që kimi bëjt gjithë jetën këtë me vetë. Të gryna jo nga brënda. Nuk ka kur gjënë këtë tokë që është e pa falëshme, adërsi. Me qatë më të përndër jetë të jonë, absolutisht edhe. Për çka jeni pëndu? Ajde, Lori, orë në? Jo, unë tani përgjigjen e para kësaj fillova unë. Albani, brak për të shpëtoj këte. Hajde, Albani. Për çka jeni pëndu? Fatmirësisht, jam ndoshta shpesher edhe rrethi kështu edhe në familje më shojnë si edhe që te prajnë ndoshta të mënu mi paraprit gjithmonë me parashiku që mos po gaboj diçka që mos me orë mandej deri të pendimi edhe ndoshta bilet edhe e te prajnë ndoshta ka pak që mundohë me qenë te për i sigurt në hopat që i bëj, në vendimet që i marë në njërë që mos me u pendu pastaj edhe nëse vjen deri te pendime me qenë sa ma i leti mundshëm. Nuk ka diçka që jam pendu fatmirësisht deri tash, ndështë të ndaj cikrimi vogët që asë nuk në kam jetë në kujtim. Ok, Lore? Unë si natyr jam shumë impulsive, kam atë 5 minuta, kupton, edhe gjatë atyre 5 minutave që jam me nerva, është mirë mos të konfrontoa me dikë, do më tonë, mos të ketë në një debat, se mund të gaboj. Mund të gaboj edhe pasaj vjen deri ke pendimi. Kështu që zakonisht i ruhem këtyre situatave, po nuk e di. Ka pas rase që jam pendu. Ke pas rase? Po, ka pas, pa diskutim, se tashin e njërez jemi, edhe gabojmë, edhe ndo njërë gabojmë pa dashje, ose bëjmë diçka që nuk kemi dashur, nuk e kemi bërë me qëllim ose me zemër, po ka ndodhur. Edhe pa titër që jam penduar pse e kam bërë. Nuk është dasht. Në atë moment është dasht me vepru ndryshe. Për në një situatë, kupton? Po jo për diçka shumë të madhe. Për vogërsira më shumë. Po që ashtu njëjtë, fatmirësisht nuk kom në i pendim të madhe njëjtë, po unë e pëndojmë për shemull me nëjë reagim temin që mujmë me pas momente caktu me qërsa dhe Lori, temperamenti, po. Sidomos gjatë muzikës, për shemull, kur bëjmë muzikë, unë e dyqyshë nëse për shemull sësh atmosferë, unë e gjithmonë e lypi fajnë të unë, të shokë të mi, e kam këtë mujmë me thonë gabim, edhe gjithmonë lypi diçka të vetja, të shokë dhe mëj me reagu në erë edhe zakonisht që ato momente e përshamë kur të kryet dasën dhe diçka mëj nëse me një tënë të lartë kom folë me kushtrimin me labi nëse astritin pëndona shumë kështu fatmirësisht nuk është që kam në i farë pëndimit ma njëjtat jeni të retë meqë qëka kështë dash me marë prej njënit prej tjetërit që e ka të veçantë
edhe që kishe dasht me pas ti, por nuk e ke. Po e ka, po e marrë shamo këtë rast Buraku, e ka Lori. Është mai dop se une. E zi, skibili dop, dop. Vien djallë jam i vogël, këna njësa skibili dop, edhe marrë si më barku në kështu. Kështu që une e zhjeta pikën tem. Ke, Burak? Për shemull, po folim tash anën e profesionit, se na se cili e marim shembul kolegun, edhe sidomos këngëtarët që kanë qenë më të vjetër. Edhe për shembul te Lori kisha pas qef me posedu pozitivitetin që e ka, edhe që është shumë e afërt me njerëz, edhe që e tha dhe marë që e kam me të lindën që une gjithmonë busqeshi. E te Albani... Falenderit shumë. Albani është shumë punëtor i madh, edhe e një Albani edhe para se me kënduane, kemi punu bashkën e me klarinet, Albani ka punu, kështu që atë pjesë e shma jo vetëm të Albani, për të se cili kolegë që punën shumë për me arritë aty ku është. Edhe natyrisht që kësha pas qef, do me thonë me posedu edhe me ato të mira që i ka Albani, edhe Lori. Falenderit, falenderit Burak shumë. Unë pyve tre, vadi që kësha marë? Prej Burakut e kisha marrë dhe me tonë atë minjojen që e ka, dhe me tonë respektin që e ka gjithmonë. Prej Lorit që e pësudej edhe vetë, por Lorit dhe me tonë është jashtë zakonisht shumë ma e veçantë se sa gjithë njerë i më botë, po më doket. Nuk ka shansë të orike me të hupë, me të kalun ndë njerë ndë një ditindje, dhe qofte edhe njerëzve të tutë familjes, që pa të marrë në telefon edhe pa të ruë, edhe pa edhe është qatë shumë e kujdesme, dhe me tonë ndaj pesave, këtu në kështu që qatë oa kësha dasht me marrë se edhe shpesher haroj edhe une, e i të kuptu. Po në apështon të është Facebook, Instagram, që puna kujtanë. Të Albani kësha malë ka herë rafshin, se ko ka herë rafsh, kështu. Me lëshu, e lëshën të amën që është duhet. Kështu që une, ka njerë për shamën se ndodha, e të këtu, Albani ku je që amëla në gjumë të përgjët, Albani aeroplani për tik. E, më zba e gore, e në aeroportinë, upa. Kështu që a e të këtu, rafsh. Ani edhe që ta për ta marë. Se kush ka qenë personi i fundi që keni marë në telefon? Aha. E me kënë keni folë personin e fundit që i fundit. Me Guzzonin. Atere, Guzzonin a i kalos shpirtin, ja, zemrën, këllë është telefonin. Me Guzzonin, para, do me thënë, para se të zbrisja poshtë, njëherë fola me ty, pastaj sa zbrita, Guzzonin s'më ka parë se duket, ja ku është kjama ta. Edhe Guzzonin. Para juve, mami, që s'ja kam hapur, se isha duke përgati dhe ajo isha lasë është për merak, po... Guzon Shola, Alban Meti, Guzon Shola. Të janë thirjet. Kënë keni blok? O, blok. Labi shumë për të. Për vetë faktin që jam blok, nuk jam lena s'më përmen. A ka dikush të stradës që është blok, dikush të kolegve? Ja, të stradës. A, jo. Plasin vetëm njërës që në shqetsojnë, që me të vërtet është njërës që si një fare, që e të projnë, që e kanë gjetë numrin edhe... Ti e ke pa tjetër të bësh blog, po këshu në... Në showbiz, për showbizit nuk ka. Showbiz, jo, unë nuk... Jo, s'kam. Vështë si në follow. Kënë se ki follow? Se të ndrejtën unë edhe nuk i shof, nuk më dalin atë kur mi bëjmë vëllot dhe kur... Po ti, unë t'a kam bëjmë vëllot, ti s'ma ke këtë... Jo, me të vërtet nuk i shof. Jo, me të vërtet nuk i shof, se... E kam një qërë vetë, mirë pra e shohë. Dhe u për vëmendjen që mështë. Unë ta të regojë, unë të qefim. Qka kështë dashtë me tonë tani këto momente, pa më ndu njën i tjetëve? Hajde. Shumë mirë për dohë një të dhe. Falem dirit, jo unë duat të thëmë ditë, qka më shumë? Unë i përgëzoj të dy djemë të shumë. Bravo për life-in që bëjnë, për punën, për energjin që e kanë, edhe që nuk pëndalen, i përgëzoj me gjithë zemër dhe uroj që të vazhdojnë në akoma me këto hapa edhe më... Falënderit. Bravo. Falënderit shumë, Lori, po në mendova kështu me bo dhe në atë aspektin, po... Për energji, bëse që Lori nga kalon të dyve. Jo, jo, jo. Shtë që je edhe ti dëshmitare, din këto shumë mirë. Unë e deshta një pytje që shpejt me abu, treve. Apo nërtëni? Kjo anë këti më shumë pyrë, do të dhe. Jo, e bukur është se, këta e ka të bukur bregdeti unë.
është shqiptare. Për shkak që në Turqi edhe në këtë vakt, më tonë nuk mundesh të ndërru as rroba. E tek ne e mbrëmja sidomos është më freskë, edhe pse është sezon verore, është prapë është më freskë se më tonë. Kështu që këta e ka të mirë, këta e ka të mirë, bregdeti ynë edhe këta e ka të mirë, Shqipëria më më. Sa do me menirë dhe më tonë, ne e kemi nëzit prej atmosferës shpirtit që nga dhe. A për dedit, a për mretit. Kështu, po du, në fakt, me të pasi Luana Vjollësen këtu. Edhe neve treve në kimu sa për. Wow! Me shumë knajtësi. Hajde, Lori. Hajde, Luana, Lori. Mikrofonin veç. Mëse hara mikrofonin, me në mikrofonin, Lori. Prit labi të regulojme njërës se... Shri nevoj se vishke e ndrojmë kariken. Mirë. S'kena nevoj se... Tre musketierët... Tre musketarët... Tre yjet... Ose tre... Tre... Ne, se ma di atë gjitë. Mirë se na erdhët. Mirë se gjitë, Lori. Është knajsit ju kemë sot në studio. Knajsia jonë. Dhe ju falenderoj... Pa mas që gjetët ka. Faleminderit, respekt. Ti ndajmë këto minuta së bashku me të gjithë teleshikuesit e mrekullueshëm që i kemi që na ndjekin, që i kemi të shumtë në numër. Faleminderit. Meqense ju kam të tre sot. No, me spec apo pa spec? Jo, kjo është pa spec. Okay. Pastaj më vonë do shohim. Si do përmendë specin, do të bëj. E keni patosin aty? Po. Ta hapi, kuptat. A ka mundësi ju të tretë na këndoni diçka së bashku sot? Do ishte kënaqësi e madhe. Edhe unë. Kjo se. Çfarë do? Ju më edhe këtë që robët lajë. Jo, s'është vërtet labi. Ne kemi një duet bashk, ti ke kënduar shumë herë. Vazhdon të këndosh. Ja, kjo ka mundësi që në për koncerte. Çe po jona një bashkë. Pse jemi tosk? Pse jemi gek? Jemi lison me dy dek. Pse jemi tosk? Pse jemi gek? Jemi lison me dy dek. Nuk ka fe as ka parti. Që për çam kërshitari. Nuk ka fe as ka parti. Që për çam kërshitari. Ok, hajtë ju dytë ashtë, ju dytë diqka, hajtë ju dytë o në ju bashka gjitha. A jo, jo, nik, një, kështë, poks, dhe, poks, poks, jo, një tjetër, diqka, diqka të bukur. Hajde. Hala jam i më pashmi, dhe hala unë këndoj, gjithmonë shokë të mi, do t'i disponoj. Ilum goja djema. Vjetë mija po kaloj. Hajde labi. Jetë bukur kam kalu, por ju t'u i këndu. E kam dashtu njetën, këngën dhe rinin. Qa më duhet ashtë, jam pa dashuri. Hala jam i përpashmi, hala unë këndoj. Gjithë më shok të mi, do t'i disponoj. Këta atmosferë ka që të bukur në studio. Të pëlqaj, ha? Të pëlqaj, apo? Të pëlqaj, të treka, e me këllur të lehe. Gjithë kush do t'a donte. Djema, ju të dy. Kush? Burak, më zbi si kush dhe gjanë. Buraku dhe Albani. Keni bërë shumë bashkëpunime me këngëtare, me këngëtarë, po ju të dy. Mund t'ju kemi në një bashkëpunim të përbashkët? Përbashkët të kena... Po, birë, kena shumë zënë. Kena dhe vërni, po të vërni unë Albani dhe yllim me titullin birë. Bitë! Bitë të Kosovës. Po, shprejët që këta, do më dhoni kanë shumë. Një lejë, me bojnë anë. Shprejët jo kje kërë se bitë ka, adhen bitë të Kosovës, adhen, bo, e shprejët pak, adhen. Nuk dhe ishte e kështë a keni një... Ha? Në fakt e kemi diskutu. Ne këna mëndu njerë, me bo vesh moshë. Okej, po. Barë, interesant ishtë dalë diqë. Po. Edhe, këshme orë ma ndryshe. Se jemi bërë, do më dhëndë, ose single, ose një moshkull, një femër. Pa. Tre garantë, më të zdi që i kom po, tre djemë bashkë. Okej, do më të një gjëtë dhe ylli. Po,
ka qenë të ti, kur kemi qenë bashkë për vitin e ri. U knasë, shumë tani. U knasë, e bëni për së vjetë. U knasë, atë e bëjmë dhe qka bashkë. E bëni së vjetë e vitin e ri, Roma, se kemi njës vjetë edhe bëjmë së vjetë. Okej. U le u shku me flejtë. Po, u le së flejtë. Herët lene. Po, shumë. Qështu me shto dy dure, kom rritë gjithë u konë herët ka petë. Edhe herët qohët. Burak, e kam një pytje. E tani, të lutem Albana të qesën, kaloje pak të Buraku. Hajde. Patosin, po. Jo me speca. Labina të regoj që është gati, është entuziast, i ka bërë gjitha gati për dasmën tënde. Për një super organizim, naftoj dhe ne, do me thënë edhe ne do jemi. Ka mërën e pibudhës, beqë mujtë vjallë. Po, të lutem, kush është ajo fatë bardhë? Kush është ajo dhe da këtë fatë një djallë si Buraku? A ka mund të ta di me emrin apo? Qërë e lori, maherët lobin pyti maherët, po se lobin nuk u përgjigja. Nuk kesh i sinqert, të ti bëmona i sinqert. Breaking news. Më njëm koni martun, po jëm do. Shu që ta besa dhe gjoj nusën tjetër. Ja ka n'kall gru n'lufs. Ka që fshet pas ka qenë kjo martes o Burak, sa ne... Si shduket ishte martes pa dashni. Si që është edhe kënga ime. Oke, shpresojmë që në të ardhmen të gjesh dikë... Do më të nga gjitha i seriositet unë i prezentuses. O zët, romantik, linë nuk bërë. Më mash të keqen, Burak. Oke. Ljore, vazhdoj me pytje. Atera. Jo, ku mftofo. Ke kam, Ljore, atëmi. Spesa t'i bona e varë. Shkumë, shkumë. Alban, gjithmon pram vete se ke Fidanin, që është gjë shumë e mirë, t'kesh vlajnë afer. Po sikur, nuk e di fjolla, ka zë të mirë se kam i denë. Ta kishe një bashkëpunim me fjollën. Po që se vera me qënojmë. Fjolla më rrë ku në shkollë muzikës. Po që? Fjolla kënën ma mirë se shumë këngëtare që janë skenës. Qa pretë? Qëfar pretë? Po e kemi nda sene, me fillim e kemi nda sene, ka muzika. Jo, fjolla... Po, Alban, vështë shumë mirë. Një kongë për shamur... Për qef, dhe më me pas në arkivën të ndë, pëse jo? Për qef, në tardëmën nuk e di, po fjolla e ka dhe një biznes jetër. E di, po po. A ti që kështë të mëndu? Ajde. Se dhe qëndërës a ka zohë shumë ishtë një bjatë bashkë, me poni të jetë. Se dhe zeshë po, dhe qëndërës dhe një këmërë zoni, ko qa? Snaka me tjetër dhe... Edhe, kështim grot të jetë të bojtë. Dhe se dhe zeshë po, edhe në përdojës ma shkojnë dhe bjatë bashkë. Nuk është gjenë keqe, pëse jo? Unë i prezentoj ti në orkestër. Po. Jo, nuk e kemi, po më leje, kemi diskutu shumë herë, po që... Jo, nuk bese që kish mujtë edhe me përbalu nga kesën e marës. Ta shkino me bu një kërkes me hashtag Alboni dhe Fjolla Duet. Po, hashtag... Për shef. Jo, shtu me... Për shef, bani. Jo, për shef. Por një me kish me konë shumë... Realisht, nga kemë duetet që kemi kënu kështu kër kemi qenë në Mesmiq. Kemi duetet që kemi këndu për shef. Si kemi apo? Po e dini që jemi drejt fundit, po e ndini dhe më tonë edhe zhurme për mra pa neve që jo në stopi kompleks për apresin. Ata janë në kulmin e atmosferës. Atmosferën, kështu që. Po e përmbyllim, kisha da është këtë pjesë me përmbyllë dhe më tonë bashkarisht ju tret. Diçka ndoj kong për me përmbyllë edhe. Ju tret me përmbyllë dhe më tonë pak këtë pjesë të misionit. Sa më një kapë më ljave. Të shkom bika vojës, masi jemi, okej. Edhe është një këngë që në edu fartë. Okej, hajde shkojnë. O, o, bubulim, të shkom i kava, a jëso që u dojë shpia, hajde fukara. A jëso që u dojë shpia, hajde fukara. Fukaras, ti brej bej
oh, more preoshia, aku mor dila ty, oh, ku der dhe gja, aku mor dila ty, oh, ku der dhe gja. Bravo, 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 diçka interesante për ata që po na ndjekin edhe shpresoj që ta kenë pëlqyer. Faleminderit. Alvan, faleminderit shumë edhe ty, faleminderit Zorana. Faleminderit Jona. Uroj që ta keni sipari shëndetin edhe gjithat mirat e Zotit. Gjithashtu Lavi. Jo, domethënë, mos ta keni një sezon të mirë të mbar. Faleminderit gjithashtu. Shqiptar ku do të na ndjekin edhe shëndetin. Shëndet. Edhe një sezon ver të mbar. Ver të mbar. Pashi. Kënaqem me zbosh. Pashi. Dyshoj që kam rroshi se ka kry po mdoket që një muaj dit. Faleminderit për aka të tyre. Pashi, faleminderit. Faleminderit.